si i mërzit prapë. Ja, dëgjoj, e di. Je mërzit me cunë madh. Ka mërzit cunë i madh që bën këto fytyrë. E kam gjatë shkruajt me mballon, e ka i gjetë kë. E gjeta. Jam gjeni, jam gjeni e gjeta. Çfarë atje? Gjeni jam. Gjeni. Po. Je gjeni. Jam. Sa del Roma, ma e piqik rezultat në kokë. Jo, po, jo, nuk e piqik gjeni. Pa, pas të jam gjeni, ti e ja bon gji, pa gjeni, aj, u lyqik. Ha, më mot, ashtë i me këta ja bon gji dhe ti, po ti gjithmonë që zihesh me qune madhë, këtu ftyrë bën gjithmonë. Qam ka gjetë, qam ka gjetë, qam ka gjetë. Qat ka gjetë, më? Rene, qam ka gjetë, qam ka gjetë. Qat ka gjetë, më? Mjes. Mi mrama, jo mjes. Jo, mjes. Anë mjes? Në borë shpis, mjes Tirone, me pas ziline i lagja Amerikone. Njësi bukur Tirone, deli kaptina, modhe sa i qenë stoni më kevlija të tak. Kus ishte? Qoni modhe. Qoni modhe. Qa po bërë? Qa do me i them? Mje 50 euro ma boni mu. O, pas ka fillu me euro të qoni? Ka ti thash në unë. O, me euro, pas i kur karaj që kursi. Ba me ti apu unë në veni, pa të thonë. Wow! Ti do japësh 50 euro të qoni të ma? Shu boni, nej, nuk e boni, wow, po, a, mama, ti 50 euro me të parën mu e për, e ta që e ti babën tati, një të futdojnë në gjep, ornoj 2000 lekë, që thash. 2000 lekë? Kashme! Si kashme? Kashme kishëm gjep që të boshë, laj, thaj, me më këthy për mësë, kash kishëm. Mu mjep 2000 lekë ti ma boni, cërë sa do ti, jetu utal me mu, ma je mentë, ke për të bë pishmon, më bote mu presion, mu më bë presion ti, mu më bë presion ti, e me ty të bëj presion, ma e me do buesh pishmon, e ne mu bote mu gafurte mu këshu, ma ngrede vetlan katë parë, bozën katë dytë, sope katë tretë, gjokësi katë katërt, mos mu gafur mu këshu i thashtë se valaj, bilaj, të rashë si fadrom, që ima si të atri komtar mi të rami. E një gjove mi të batut këtë mjo një qeshi. Ska problem, dhe këtë dhimt. A, ne? Ma bo më që të fadrom ti, ne fadrom lodër, ma bo më provokote. Muna fadrom lodër, i pa të thonë, mund të këshu tje? A, ne një qitë lapën, se po qita lapën, në, ne? Të fusë lapën, mërin. Nërde? A, ne, ne, një qitë. Një t'ju hap. Ure, Tajsoni, t'ishte qenë, do ikte si letë komë shu. Një t'ju hap. Fap më boni manovre, tak në salake unë, tak, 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 në tre cikonta, pop, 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 pop. Që ndodhi? My man, Selvin si për kaptinës që a bote, mos i odhni shumë ujë se na vje fatura ujtit shtrejnë. Ka rafë quni më. A vashi qik tjere se o lafi modh me më rafë mu. Unë pata rëshit aty ke zora ujti, tu pata pengu. Me të 50 euro nuk i muri e. Nuk i muri? Ja. Po mirë më tani, se u bëra dhe unë kurios tani me atë që do bësh pishmon. Se të thashtë quni atë? Një më la, hosh kjo finalja mu dhe kjo Roma me Feyenoordin. Po. Pata gjatë dy bileta. Jo. Po e? Ti dy bileta? Po e? Në shtë me qatikë. Me qatikë është? Me bicikletë në komë, që dush me? E pat shit, hiku, ne bicikleta, ne bileta! Qatë pas ka gjeca, pas ka gjeca, pas ka gjeca, pas ka gjeca, pas ka gjeca. Një qatë boni, ka që vjetë që pritë që për i finalet modhe, a imi pat shit, qarë që bo, qarë bo me maskaraj, pat të thonë, si me mshet biletet, unë pres me pa i neshe italione, me zorë kërë në pritë me e pa ati mshet, e di që e përgjigje, që do me pa ati Romën, e me thesh, pa ti zdi italisht më. Përgjigje më. Qatë të bëj? A t'japu një variant? Qërë, sa dele Roma? Jo, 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 sa dele Roma, jo. Digjo, ti shpine këtë madhe. Pa. Ta një është bërë shumë keqë për hotel në Tiranë. Janë zënë gjitha. Pa. Po t'a japës hoteli, minimumit 2 euro në ata dhoma me. Jebe për ata tifozit dhe vinë, fiton dhe legët. Kusht thot ty sal trapi? Jo, he. Më thuj mua sal rapi? Mu më thot një sal trapi? Se? Si është ajo? Qitla në në tje? O qarmenimi më këdo! Ha, ultra! Selvije, qoni për jashtë ka shpia! Ti ke motra, unë hotel! Jesi shpia! Publicitet! Shnet!